Shikues ndëruar, ju përshëndes, do të jemi së bashku me disa lajme të cilat lidhen me aktualitetin. Qeverisë së Kosovës si mungon vullneti politik për të përparuar në integrimet europiane të vendit. Kabineti qeveritar ka aplikuar për antarësimin në Këshillin e Europës dhe në Bashkimin Europian, por hapat e nevojshëm për përparim nuk janë bërë. Kështu ka deklaruar për mediumin bullgar BTA raportuesja e Parlamentit Europian për Kosovën, Viola von Kramon. Sipas saj në Kosovë thonë se duan të bëhen anëtar të NATO-s, BE-s dhe Këshillit Europos, por nëse dikush i njeh rregullat e klubit duhet të luajmë me ato rregulla në vend që ti shkel. Ajo vazhdoi duke thënë kështu pra se qeveria e Kosovës aktualisht nuk po aleçon as pak jetën qytetarëve, po përdorgon sinjale shumë të përzierë. Partnerët ndërkombëtar janë të lodhur nga mosveprimi i Prishtinës dhe kjo çoi në futjen e masave ndëshkuese nga Bashkimi Evropian vitin e kaluar. Për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian, Kosova duhet të njihet nga shtetet antare, pesë prej të cilave nuk e njohin pavarësinë e Kosovës. Të gjithë thot ajo pajtohen se ka nevojë për përfundim të suksesshëm të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve midis Beogradit edhe Prishtinës, theksoi raportuesja e Unionit. Kur Kosova shpalli pavarësinë, ishte i qartë se bëi fjalë për një shtet dhe shoqëri multietnike dhe nevojiten mekanizma për ta mbrojtur atë shoqëri multietnike. Megjithatë, partisë në pushtet dhe mbështetve të saj tani nuk i intereson kjo, po tencoi më tej Viola von Kramon. Si pas raportuese së Parlamentit Europian, Kosova është plotësisht e mundur që të antarësohet në Bashkimin Europian, por ajo shpreson të shojë një qeveri që punon në interes njerëzve për të arritur këtë qëllim. Von Kramon tha se asnjë nga mekanizmat e Bashkimit Europian për trajtimin e krizave të tilla nuk ka qenë mjaft efektiv deri më tani, dhe vendosja e masave kufizuese që prekin drejt për drejt qytetarët e vendit do të ishte e padrejtë. Shkëlzen Maliqi, analisti politik nga Prishtina, tha se kryeministri i Kosovës Albin Kurti po vonon formimin e asocionit sepse ka frikë se mund të humbas votuesit. Qëndrimet e ndryshme që vijnë nga vetëvendosja për draftin e asociacionit, ai sheh si një perde detymi për lëshimet që janë të pashmangshme. Ata kanë frikë të hynë atë proces, kanë frikë se nuk dihet se kur do të mbahen zgjedhjet. Duke qenë se tashmë kanë bërë disa lëshime, ata janë duke matur pasojat. Vazhdimisht po anketojnë opinionin publik, Kurti ka frikë për karigen e tij, nëse do të mbetet apo jo kryeministër. Partia e tij mund të fitojë në zgjedhje, por sigurisht jo aq bindëse sa herën e kaluar. Nëse nuk do të ketë me vete votuesit e sjell nga Vjosa Osmani, dhe duket se do të humbas disa nga tradicionalet e tij, cilve u premtoi bashkimin me Shqipërinë dhe kështu me radhë, deklaroi analisti i njohur duke shtuar se Kurti i ka shpenzuar pothuajse të gjitha kredit dhe se i ka mbetur vetëm demagogjia. Ka në loje dhe atë falangat ata që përdorin rrjetet sociale për të sulmuar njerëzit që nuk e përkrajnë kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, theksoi Maliqi, ndërkaq i pyetur nëse ka përçarje brenda vetëvendosjes në lidhje me draftin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Ai sqaroi se sigurisht brenda partisë ka mendime të ndryshme, por se beson se ata ndajnë role mes vetes. Kurti thot një gjë, kusari një tjetër, konjufsa një të tretë, e kështu me radhë, dhe pastaj kjo shkakton stuhi në media, që njëherë thon një gjë, njëherë tjetër diçka ndryshe, po krijohet një lloj perde tymi për disa koncesione të cilat janë të pashmangshme, vlerësoi Maliqi. Dhe në fund, si tha ai, marrëveshja e Ohrit është mbushur me kompromise që janë të dhimbshme edhe për Prishtinën, por edhe për Beogradin, por duhet respektuar. Nëse kjo nuk ndodh deri në ver, vlerëson Maliqi, mund të duhet të presim edhe 2 ose 3 vite të tjera. Për draftin e asociacionit është rënë dakord deri diku, është miratuar në nivel kombëtar, vetëm duhet të shohin disa pika se deri ku do të shkojë. A do të shkojë drejt një autonomie jo shumë formale, apo nuk do të ketë një nivel të ri qeverisje, por vetëm disa pushtete do të jenë më të mëdha. Kjo është çështja kryesore dhe lufta po zhvillohet rreth kësaj, por Albin Kurti nuk do ta krijojë derisa zbatohen të gjitha apo elemente rëndësishëm. Prandaj do të ishte më mirë që të niste një proces i diplomacisë intensive, por duket se koha po ikën për këtë. Nëse nuk zgjidhet deri në qershor, atëherë mund të duhet të presim edhe 2 apo 3 vjet për një lloj marrëveshje finale për asociacionin, theksoi Shkëlzen Maliqi. Presidenti serb Aleksandar Vučić si çdo herë tjetër vazhdon të përdor mekanizma dezinformuese duke e shtrëmbëruar realitetin për sa i përket Kosovës. Sonja Biserko, kryetare e Komitetit Helsinkit për të drejtat e njeriut, duke komentuar edhe fjalimin e presidentit serbis Aleksandar Vučić ditën e djeshme, u shpreh se ai edhe takimin me fëmijët nga Kosova e shfrytëzon për t'i dërguar mesazhe rajonit dhe komunitetin ndërkombëtar. E ndërsa Banjska trajtohet si terrorizëm i organizuar nga shteti serbis, ndërsa për autorin e sulmit Milan Radović
Stojčić është lëshuar urdhër aresti Interpolit, presidenti serb shprehur minjojen e tij për të gjithë veriun e Kosovës, por veçanërisht duke vënë në dukje Banjskën, për të cilën tha se e shpalli në vend të së keqes, duke mos e ditur se kush po përpiqet të na bëj keq ne serbëve. Por ndërkaj shkretari Lëvizja së qytetarëve të lirë Pavle Grabovic tha se në vënd që të letësojnë shtetin dhe serbët e Kosovës nga presioni për shkak të Banjskës, a i pokrion një mit nga sulmi amatosur atje. Si që raporton media serbe Dana Zvucic ka theksuar se nuk e përjashton edhe mundësin që Serbia të përdor forcën në Kosovë për shkak të sjelljes asë autoriteteve të Prishtinës dhe komunitetin ndërkombëtare. Ndjekim. Si pas Sonja Biserkos, pas Banjskës dhe vjedhjes së zgjedhjeve, Aleksandr Vučić humbi besimin e perëndimit dhe hapësira e tij e manovrimit për manipulim u zvoglua ndjeshëm. Madje mund të konstatohet se bashkësia ndërkombëtare po i kushton më shumë vëmendje vendeve fqinje që Serbia po i destabilizon me politikën e saj, para së gjithash përmes aktiviteteve të shërbimeve të sigurisë dhe me mbështetje të madhe financiare, theksoi kryetari Lëvizjes së Qytetarëve të lirë në Serbi, Pavle Grbović. Fakti është se sovraniteti i Kosovës është pothuajse një punë e përfunduar, shtoi Matei Aji, edhe në vend që të përmbushin normalizimin dhe kujdesin thelbësor për serbët të Kosovë, presidenti Vučić po radikalizon retorikën për të krijuar edhe një perde tymi që nuk e lejon shoqërinë të përballet me realitetin. Një retorikë e tillë sigurisht ka të bëjë me faktin se në Beograd po vijnë zgjedhjet të cilat ai mund t'i humbas, por edhe në pjesë të tjera të Serbisë. Kosova për të disa të nërë po instrumentalizohet për të marginalizuar temat që janë me interes esencial për shumicën e qytetarve serbë, por dhe për të generuar teza për rrezikun e serbëve në përgjithësi dhe të Kosovës në veçanti, theksoi Biserko. Megjithatë, ai vazhdon të thotë duke patur parasysh raportin e Pentagonit që parashikon mundësinë e një konflikti etnik në Ballkan, duhet i kushtohet vëmendje deklaratave të tij luftarake, siç është ajo për Kosovën, ku nuk përjashtohet mundësia që Serbia të përdorë dhe një lloj force të caktuar. Megjithatë, ai në fund vazhdon të thotë se duke pasur parasysh raportin e Pentagonit që parashikon edhe mundësinë e një konflikti etnik në Ballkan, duhet të kushtohet vëmendje deklaratave të tij luftarake, siç është ajo për Kosovën, ku nuk përjashton edhe mundësinë që Serbia të përdorë edhe një lloj force të caktuar. Presidenti i Serbisë Aleksandr Vučić ka thënë se nuk ka marrëveshje për dinarin në Kosovë sepse nga Serbia po kërkohet të heqë valutën e saj në territorin e saj, duke i paraprirë dialogut në Bruksel në nivel kryenegociatore Zhvillimi Petković, për të cilën tha se nuk ka asnjë pritshmëri. Ajo çfarë kam thënë është diçka me pasoja të mëdha dhe për këtë do të flas më ullësisht të premten. Nuk ka marrëveshje për çështjen e dinarit. Ata po kërkojnë që ne të pajtohemi që të heqim valutën tonë në territorin tonë. Ne këtë nuk e bëjmë. Ka thënë Vučić duke u përgjigjur pyetjes së gazetarit lidhur me marrëveshjen e Brukselit dhe mundësinë e ndonjë progresi për sa i përket statusit të dinarit në Kosovë. Por ndërkaq presidenti i Serbisë Aleksandr Vučić ka thënë se europianët mund ta bëjnë këtë me forcë së bashku me Kosovën, por se Serbia do ta gjejë një mënyrë për t'i dhënë para popullit të saj. Nuk ka problem, ne do të luftojmë. Njerëzit tan do të luftojnë, por ju nuk do të mund të thoni se ne me këtë jemi pajtuar, ka theksuar presidenti serb, duke shtuar se kjo ndryshon të gjithë lojën në të ardhmen. Dhe ndërkaq me rastin e diskutimit të ardhshëm në Këshillin e Evropës për pranimin e antarësimit të Kosovës në këtë organ, Vučić ka thënë se do të jetë interesante, por që të premten kur të kthehet nga Brukseli do të flasë për gjithçka. Do paraqes të dhëna për gjëra të ndryshme, shumica do habiten, si në fushën e korrupsionit dhe krimit, por dhe në integrimet europiane, situata në marrëdhëniet me Kosovën, për gjithçka që po ndodh në Republikën Serbe dhe që ka të bëjë me popullin serb, po përgatiten për të premten, ka deklaruar Aleksandr Vučić. Një organizat private inteligjencës me selinë në Londër të Britanisë së Madhe paralajmëroi se Serbia pritet të rrisë sërish dislokimet ushtarake përgjatë kufirit me Kosovën në 12 muaj të ardhshëm dhe njëkohësisht pra pritet të mbështesë publikisht edhe politikën ruse në mënyrë që të vendosë marrëdhënie më të ngushta me Rusinë në dritën e luftës në Ukrainë. Ndjekim. Ka shumë të gjarë që qeveria serbe të mbështesë publikisht politikën ruse për të vendosur marrëdhënie më të ngushta me Kremlinin në 12 muaj të ardhshëm. Ka shumë të gjarë që industria serbe a eksportit armëve të rritet në 12 muaj të ardhshëm. Ka shumë gjasa që Serbia të rrisë dislokimet në kufirin me Kosovën në 12 muaj të ardhshëm, paralajmëroi organizata.
Në shtator të vitit të kaluar në lidhje me rrjedhjen e tensioneve të marrëdhënieve veçanërisht pas sulmit të rrisë të paramilitarëve serb në banjës të Zveçanit, komune banuar me shumicë serbe në pjesën veriore të Kosovës, përgjatë vijës kufitare me Kosovën, administrata amerikane alarmoi për një grumbullim të paprecedent të ushtrisë serbe në afërsi të kufirit. E në një artikull tjetër, organizata në fjalë që merret me aspektet e sigurisë dhe spionazhit, paralajmëroi edhe për shkallëzim të tensioneve Kosovë-Serbi në 6 muajt e ardhshëm, duke përfshirë dhe shtetet fqinje të rajonit, posaçërisht nëse qeveria e Kosovës nuk lëviz nga qëndrimi për ndalimin e dinarit serb, që përdoret kryesisht në komunat veriore të vendit. Tensionet etnike ndërmjet kosovarëve dhe serbëve ka të ngjarë të rriten në Kosovë gjatë 6 muajve të ardhshëm, ndërsa qeveria po zbaton edhe vendimin për ndalimin e dinarit. Përplasja ndërmjet Serbisë edhe Kosovës ka të ngjarë të përkeqësojë tensionet rajonale në 6 muajt e ardhshëm, ndërsa vendet shinjere shtohen me njërën ose tjetrën pal, paralajmëroi më tej organizata britanike. Gjithashtu në analizën e organizatës mbi rrjedhën e tensionuar të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, konsiderohet se ka të ngjarë që Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të ndërhyjnë gjatë 6 muajve të ardhshëm në përpjekje për të stabilizuar rajonin për shkak të tensioneve të shtuara mes Prishtinës dhe Beogradit. Në këtë drejtim asnjëra palë nuk i ka ulur tensionet, duke shkaktuar shqetësim në Europë, me sa duket duke patur parasysh vëmendjen evropiane dhe amerikane ndaj konflikt të vazhdueshëm mes Ukrainës dhe Rusisë, situata e sigurisë në rajon rrezikon të përshkallëzohet. Kjo atmosferë nxehtë në marrëdhëniet midis dy vendeve tashmë është bërë normë dhe pritet të vazhdojë edhe për gjatë vitit 2024. Një vendim i fundit i Bankës Qendrore të Kosovës, nëpërmjet së cilës synohet të ndalohet qarkullimi i dinarit serb në territorin kosovar, shtroi shtresa të reja në rrjedhën e tensionuar të marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Por ndërkaj gjithashtu në një artikull të gazetës gjermane Welt kushtuar tensioneve në Ballkanin perëndimor thuhet se frika nga ripërtëritja e konflikteve në rajonin e rrethuar nga armiqësia etnike është duke u rritur në kancelaritë perëndimore posaçërisht pas sulmit të paramilitarëve serb në veri të Kosovës edhe kërcënimeve secionistët në Bosnjë-Hercegovinë. Në vorbullën e këtyre zhvillimeve për shumë vëzhgues të huaj, perspektiva e rëshqitjes drejt skajeve të krizës nuk mund të izolohet, teksa u krijohet mundësi lojtarve lokal serb të lidhur me interesat ruse të zgjerojnë hijen kërcënuese dhe të provokojnë konflikte. Tani rreziku i ripërshkallëzimit ri varur mbi mbar Ballkanin Perëndimor, një rajon i ngjeshur nga tensionet. Ne me kaq përmbyllim të nderuar teleshikues, do të lidhemi sërish së bashku me lajmet cilat kanë në fokus aktualitetin.